Banorët në disa pjesë të qytetit të New Yorkut dhe New Jersey u tronditën nga një zhurmë fort mëngjesin e së martës dhe vetëm tani po mësohet se çfarë ishte. Zyrtarët e NASA-s pohuan se ishte një meteor që duket se ka fluturuar mbi Statuën e Lirisë përpara se të shpërbëhej, rreth 46 kilometra mbi qendrën e Manhattanit. Meteori që lëviste me 54.717 km në orë, ndoqë një trajektore të pjerët dhe kaloi mbi Statuën e Lirisë, thuhet në një postim të Agjencisë Amerikane të Hapësirës në Facebook. Vendasit rrëfyen se ndjen një dridhje dhe dëgjuan një shpërthim të fortë, të cilin nuk e kuptuan në moment se çfarë ishte. Sipas Shoqatës Amerikane të Meteorëve, bëhet fjalë për një lëmsh të zjarrt mjaftueshëm të shndritshëm sa për të qenë i dukshëm, edhe gjatë orëve të ditës pasi digjet më fort se drita e diellit teksa hyn në atmosferën e tokës. E njëta shoqatë përcjell dëshmitë e disa personave të pohojnë se kishin parë një dritë jeshile të verdhë dhe të bardhë në qiell, për gati 30 sekonda përpara se meteori të shpërbëhej në 3 pjesë. Lidhur me ngjarjen nuk pati raporte për të lënduar dhe as për dëme materiale. Qendra Kombëtare e Informacionit për Tërmetet e Shërbimit Gjeologjik të SBA-s pohoi se kishte marrë raporte për lëkundje në Verlindje të New Jersey-t dhe në Staten Island, por përjashtoi mundësinë e një tërmeti.